si profesor Latif Berisha. Profesor Mësusit e popullet Pazdja e Rizve dhe Qërkim Peci. Shqiptari Jakub Seroja. Dhe mjekët e popullet Dr. Adem Ademi dhe Dr. Fejkon. Po mundohemi, po përpiqemi me ndihmën tuaj, me ndihmën anëtarëve të familjes, që të shërojmë ato plagë të vjetra që na lanë të huajt në trupin dhe shpirtin e popullit tonë. Do t'i shërojmë, do t'i zhdukim, e do t'i kemë okurë. Këtë lëndin të pajtimit, si që kemi quajtur, sot do t'a nderojmë këto familje. Familja e Islam Havodit, nga Mitrovica, Falxhakun e vajzës, familjes e Sadik Hazirajt nga Lausha. Rahim dhe Qerim Hajdari, Falxhakun e vëllahut, familjes e Gjevat Hajdari. Riza Musliu dhe vëllezrit, Falxhakun e motrës, familjes e Selman Kelaj nga Kosova. Pazdi u Falxhakun e djalit nga Ne Hajdarit nga Bora. Topës Feriz e Debran Topës nga Prekazi Epën. Këto familje u muarën në ngrip në odë në Brobonec, jullum familjeve. U zgjidh edhe një nga tres në mesë Isa Gashit, nga Kështova dhe Tahir Boletini, një nga tres e rëndë. Tani pëj familje tjera, letëm një të nështu rëndë të në të majtë, familjeve të cilve u falje Gjako. Familja Sadik Hazirajt nga Lausha. Pozicioni veturës 172.00 në të lirë rrugën. Fjallën profesorit tonë Ahmet Maluk. Lezër dhe motra, për catën herë po të buhëm këtu në këtë të bëjë malështorë. Kupe shpehëm bujarin tonë, në narin tonë komtare. Humanitetin tonë njërzorë. Zemërgjërsin njërzorë dhe humane. Jo vetëm ndaj nesh me zveti, po kjo kontribut për civilizimin balkanik dhe europian. Jam të shmitar, dhe 62 vjeti kam, ku në oda tona isha stërit ma kryesore në oda anë kanë qenë. Liber asni, shkrim lecim asni, kurse sot, libra tona, me të cilat pajisit rënia jo, revolucionare dhe humane, me diturit, kanë thridh shtë qalë progresive europiane dhe të kontinente dhe tjera. Shtë të keqe kanë fjakë. Dije që arma e hanë, si thonë, e hanë prejen 600 ose 1000 metra. Por diturija dhe libra që me të cilët jenë armatoske rrini revolucionarë dhe humane, e hanë Evropën dhëmë për pëmë e nga zmanë. Diturija ka cokën shumë azartë i librit. E te i kalon e përmiron edhe oqonë atlantikë dhe delin Washington në Kongresi Amerikanë.
shefin se orma ju në më ardhituri dhe urtia. Qjera njërzore dhe humane. E që dhe qënë drejtë fitoreve, drejtë sigurisë kontare. Jërës të gjithë në kamë. Ne, tu, popullë shëndosh, rini, që merës vetëm e të mira, ne du të muru me këtë rini. Rini që ka kopë që thash dijes, dija aty në kam rinë në gjdo qoshet e botës. Du të adojmë, të ndërojmë dhe kërkesën e tyre të respektojmë. Shdo gjallë që kemë të shëjtë për ta duhet të aflijojmë. Mu për këte, rinë tonë, humanitare, njërzore dhe rini editorisë e punës, e prosperitetit, i proces që dhe matë të tje, të reken libre dhe editorisë. Ka punës në fusha, në lëdhe e kuta, në punishtë, në fabrika, në krahën tjetër ta mojnë nërësjet do të gjithë një librin dhe të mësojnë për librit. Përshimni këtu janë familit dukur të gjakosëra, ta është do të vlazërohen, por pasë me shtridorën pëjtimit e japëm betimin. Janë obligon të gjithëve, jo këtu, po këtu që rritët kjo gjuhë. Shqipë folëse, në trejot shqipë folëse. Jale që i thamoni për sëriti dhe ju. Betohëm. Betohëm. Në trejët tonë. Betohëm. Në rrinë tonë. Betohëm. Humanitare. Betohëm. Revolucionare. Betohëm. Në popën tonë. Betohëm. Se qakëmarja nuk do të këtë. Se qakëmarja nuk do të këtë. Po qakëmarja. Vesi hujë. Nuk e dojë vesin e hujnë. Trupin tonë, kom tarë. Të lavduar qoshe. Nga Mitrovica, po gjakon e vajzës, familjës së Sadik Hazirajt nga Lausha. Ne mërë të organizohet rinore, të alternativës demokratike, po të shridojnë e pajtimit, falë të që është gjaku i bjes tonë, në mënë popë shqiptarë. I duam këta njerës, i duam këta trima, i duam këto fityra si profilat dheu. Dhe Rahim Hajdari, palin gjakun e vëllaut, familjes së Gjevat Hajdarit. Zemra që pal është e madhe, është fisnike dhe humane. Fazdi Fazdiut, pal gjakun e djalit, Gani Hajdarit nga Borja. Polit gjokun e djonit të Aslan Borës për djonin Dautin. Polit gjokun në nëmën të rinisët poplit e tëtë Kosovës. Shumë, pare minerës për të gjithë edhe për tina
Ernos Kondi, shqiptar, së t'i ndim. Duke palur një gjak, mbyllim një varr, shpëtojmë një jetë, një njeri më shumë, një familje më tepër, një vatër më tepër timon. Jemi më të fortë për një krah e për një bend, për një punëtor, për një inxhinier, për një mësues, për një profesor, për një mjek. Ne njoftim, kështu si duket familja e Riza Mosliut tani edhe mbretën, atëherë kishim këtu dy familjet që të pajtojnë të merën një mbretë. Familjen Kela e nga Kushtova e thrasë që të merë në gëkë në familjen në stiu. Këtu mes nërë qëndën herojnë të kokës kohëson Siriza Musliu me shokët. Profesor Latif Berisha. Të dashur vëllezër dhe motra, para më se një muaj e gjysmë jemi mbledhur këtu duke filluar një aksion me rëndësi gjithë kombëtare dhe mund të themi edhe humanitare. Aksionin e shërimit të një plagë shekullore, si ishte hakmarrja. Me atë rast, ky aksion filloi nga një pikë ultë, si të themin, nga një shembull konkret, një fakt. Kemi vetëm një gjak kishim në fillim. Mirë po sot, pas një muaj e gjysmë më sa ka filluar aksioni, po të bëjmë një bilans të rezultateve të punës sonë, mund të themi se jemi tepër optimist dhe tepër të kënaqur. Kemi arrit një rezultat të pajtojmë më se 40 plagë të rënda. E disa plagë më të lehta ose varë, si quajmë ne. Nuk është pak kjo, është rezultat që i bashkohet karavanit të përgjithshëm të pajtimeve në Kosovë, të cilat kanë përfshirë fatbarësisht të gjithë poret e jetës sonë. Është me rëndësi të veçantë të thuhet se në këtë aksion janë prezente të gjithë profilet të rinis, studentore përparimtare, të intelektualve, të punëtorve, të thjeshtë, të punëtorve profesionalisht të ngritur, të profileve të intelektualve si mjek, profesor, pedagog e të tjerë, çka e bën aksionin më madhështor dhe në jep një dëshmi të mjaftueshme se ne kemi arrit shkallën e dëshruar të ngritjes së vetdijes, e cila është vetëm një faktor kohezioni, një faktor bashkimit përgjithshëm që dhe të qaj drejt zhvillimit më të madhë, do të bëjt të denjë të integrojmi në familjen madhe të popujve të qytetruar të Evropës. Ne këtë aksion po e qojmë drejt finalizimit. Në aktin final që pritet ndoshta së shpejti, brenda një kohe më të shkurtër se sa kjo që kemi kaluar deri tash, ne dëshirojmë që të mos kemi asnjë rast të mbetur, asnjë plagë në trupin tonë kombëtar.
nëse ekziston dikush, e dikush ekziston sigurisht, sepse nuk ka thot popull mal pa uq ose grur pa egjër. Atëre ato janë raste të jashtëzakonshme që ndoshta nuk meritojnë as të përmenden në këtë rast, por megjithatë ne nuk kishim dëshëruar që me rastin e finalizimit të këtij karavani të përgjithshëm kombëtar të mbetet edhe një rast i vetëm i papërfshirë në këtë aksion të përgjithshëm. Nuk do të dëshëroshim, sepse ai do të shënohej me gisht si rast negativ, si organ jo funksional në gjymtyrët e trupit kombëtar. Prandaj si tillë do të merrte edhe një njollosje, çka ne nuk e dëshirojmë. Prandaj në këtë rast, në qenë se jemi para finalizimit, si të themi, të këtij aksioni gjithë popullor, si e quajmë, i kisha ftuar të gjithë ata që nuk kanë shtrirë ende dorën e pajtimit, qoftë turplak të vogla ose të mëdha, sepse ato janë në peshoj gatit një lojta, që ta kryen këte dhe të mos presin rastin e fundit, ose të mos presin atë dit e cila do t'i priashtoj nga kjo rrug, e një gjithë të dilë nuk do t'a dëshëronim, as një besoj, as ata as pasarësit e tyre. Ne besoj se me këtë vepër të madhe që po e bëjmë, e që është vepër e cila nuk mund t'i atribuohet as një individi, sepse as një individ, sa do autoritativ t'jetë, as një individ sa do i menqur t'jetë, ose sa do trim t'jetë, gjdo aspekt që t'a marrish, nuk do t'mund t'a kryet e këtë mision që po kryet sëtë. Prandaj kjo është vepër e popullit, vepër e përgjithshme kolektive, është rezultat kolektiv e ne që në karën shorti i mirë, fati i mirë të jemi në udhëheqje këtë moment, kjo nuk është ndonjë merit e veçantë e jona. Rezultatet u takojnë të gjithve, prandaj uroj që këto rezultatet kurorëzohen me fitore të fundit të përgjithshme dhe finale. Se nuk jemi fundamentalist, se nuk bëjmë pajtim kombëtar, se nuk jemi gjihad, dëshmuan shumë të bime që mbanë anën e bandë Kosovës, ku kishte edhe të krishterë, edhe musliman, edhe ortodoks. Tani, kryetari i Bashkisë Islame, të rrethit të Mitrovicës, Mulla Sloni, bon bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Lazër dhe motra, ne kënaqësi të posaçme, që marrë pjesë në këtë të bëjmë madhështor, në këtë miting popullor, në këtë ledin të pajtimit, pranë kësaj këti objekti fetar, i cili e ka ndryshuar këtë anë të shales. Në këtë të bëjmë madhështor, jemi të buat të gjitha strukturat. Rinia jonë, shkrimtarët, mjekët, hoxhallarët, sikur të thamë mua të minaret e bardhë. Për 5 vjetë kemi më rinjë për 20 vjetë, popër të Evropës me ka 200 vjetë të shes ka mujtë me arritë. Më kom ka mua ku kam thamë dhe për njerës të mjetët të informime të rilindes se popër shqiptarë, nuk është një popull që në kanë quajtë të tjerë, por në kanë lanë të mrapëmjetu regjimit antipopullore, se për 20 vjetë përshtirimit, apo për 20 vjetë e mërimit të Universitetit Prishtinës, profesorët tonë që kemë të në ashtu, mund të legjerojnë edhe Sorbonë, edhe Kembridge, edhe Bashkimpanë.
shpenizimi dhe është krahasu me gjithë popujt tjerë të botës. Po të jemi krenarë që kemi një rini, ka është të pjekur, rinia e popujve tjerë merët me ahenqe, kurse rinia jonë ka marë aksionin për me eshërua plagët në trupin e popujt tonë. Një menqur, një pleshnar, një folklorist nga Drenica, Muj Loshi. Ju thrash me gjithë zemër, qeni me ftyrë të bardhë, më sufrikani kulkujna, ta kem qëtë rrugë që kem nisë, kur më sufrikani të vërtetës. Popli vogël gjithmonë duhet me pasë gjinën e mdhej. Vetëm gjinë e mdhej e majtë poplën e vogël për mos mu asimiluar të tjerë. E na gjithmonë kemi pas njerës mdhej. Si do mos ma shumë se sëtë s'kemi pas kun. Panoli pa thënë, në në moj mos ke frikë se ke djemë në Amerikë. Doktor Harula Koliqi, është mesafir nga Universiteti i Prishtinës. Vlezër dhe motra, historie e lavdishme popër tonë u begatua dhe me një vepër të ndritur e fisnike, ashtu si që ka hije historisë së këtij popullit të lashtë, trim tur të punëtor. Fjala është për përpjekjen e madhe që po bëhet për flakjen e gjakmarrjes,
e vllavrasjes kobzez të kësaj plagë të vjetër të rënd, të kësaj mbeturin të shëmtuar e mizore, e cila nuk është shprehje psike së popullit shqiptar, por atë na asollën dhe na lan pushtuesit e huaj e sundusit antipopullor e antikombëtar, atë na lan ata të cilët në vend që të punonin për shënjosin e saj, ndoqen një politik të padrejt, shtypse e barbare, të mbështetur në parimin e njohur, për çaj e sundo, e cilët që fatkeqësisht në përcolli e jetoj me ne e në ne dhe ditët tona. E shumë të më thënë se ishtë a fjala e urtë, e të parve tonë se me burë është ai që falë sa e që vretë, por falja gjaku sot, këj imperativi kohës sonë bëhet e me mështore, kur kemi parasysh se gjaku i falet në barë Kosovës, aspirata dhe vullnetit të popullit saj e me gjerë. Profesor Shqirqet Rashoni. Të dashër Shaljan, me ju të tjerë musafir të Shaljanve, duheni të ndjeni veten si kur në vatët e juja, se Shalja ka qenë, është dhe do tjetë gjithë një mikpritse për të gjithë miqet e vetë, a të gjithë shqiptaret janë njëkosisht miqet e Shaljanve. Se mjekët tonë din të shërojnë përveç gjymtyrëve të trupit, dorë, këmbë, sy, vesh, din të shërojnë edhe trupin e shpirtin e popullit tonë. Doktora Demadim. Ne sot jemi të bue me rastin e pëjtimeve të vëzërve. Pra dhe kisha me thonë 3-4 fjallë për këtë aksion. Prej si moj men, aksion më i shëllur, nuk është ndërmuar dhe të. Aksionin e filloj e rinia. Rinia ka bo thirrje të gjitha familjeve të gjakosura, të gjitha familjeve të asmura që të shtrinë dorën njëni tjetrit dhe të kryhet edhe kë aksion që e përmenën edhe shoft në një ves të cilin na nuk e kemi pasur në kalon të tjerë. Jemi krenarë me këtë rini të sodit, me këta burra këtu të cilit shtrinë dorën e pajtimit, të cilit në nderuën edhe neve edhe vetën, e do të nderuojnë edhe të tjere të cilit kanë vetë, dhe besoj se së shpejti do të mbajmë një finalizim, një tobim në të cilin do të marim pjesë edhe më shumë dhe do të lidhim vesën. Nësret Maqera. Çdo shqiptar i pjell prej shqiptari është shqiptar. Për shqiptari vërtet është ai shqiptar i cili ka mendjen dhe zemrën shqiptare. Osman Haxhi Mehmeti. Fatë është të jesh dhe të lindësh shqiptar. Shumë malet është të jetosh me këtë popull, aqë malet është të ndihmosh me këto rasti kur këtu e lasë të fatit të një popullit që të shënjusët një e keqe dikur që ka qenë e lartë e huj për popullin tonë shqiptarën. Ju lumë të bura... Në këtë